Drejtoresha e urbanistikës në Bashkinë e Tiranës, Frida Pashako, është paraqitur këtë të hënë në prokurorinë e posaçme. Për rreth një orë ajo është marrë në pyetje nga hetuesit, por pas përfundimit të dëshmisë, zyrtarja e bashkisë nuk pranoi të sqaroj për mediat se për çfarë ishte pyetur. Edhe organi akuzës nuk ka dhënë asnjë detaj për arsyen e marrjes në pyetje të drejtoreshës së urbanistikës Frida Pashako. Burimet bën me dije se zyrtarja e bashkisë ka dëshmuar në lidhje me ndërtimet.